Shqipëria në NATO, Shqipëria pa viza, Shqipëria në bashkimin evropian. Ishin të gjitha objektiva që u vendosën pikërisht atë ditë, me 22 mars të vitit 1992. Pikërisht atë ditë, vendi ynë u nda përfundimisht nga e kaluara e tij komuniste e vendosi të shohë përpara ka ardhmja demokratike. Vendi ynë kishte kaluar një periudhë të vështirë, që nga fundi i vitit 1990 dhe gjatë gjithë vitit 1991. Komunizmin e kishim lënë pas, pluralizmi politik ishte sankcionuar tashmë, por pushtetin e kishin po ata. Zgjedhjet e para të ashtu quajtura të lira u fituan po nga Partia e Punës. U desh një tjetër përpjekje, një tjetër revolucion, që ndryshimi i nisur të shkonte deri në fund, që regjimi komunist të largohej një herë mirë. Jo më kot, ajo quhet dita e lirisë, sepse ishte e para ditë që shqiptarët votuan të lirë, ata zgjodhen të lirë. Zgjedhjet e para të lira demokratike në vend u fituan nga Partia Demokratike, forca politike që lindi nga lëvizja mbarë popullore antikomuniste. Por ato ishin më shumë dhe më tepër se sa vetëm zgjedhje. Ajo ishte shumë më tepër se sa fitore e një force politike antikomuniste. Atë ditë nisi rrugtimi i vërtetë i Shqipërisë drejt Evropës. Rrugtimi i gjatë, por me destinacion të sigurt. Shqipëria çeli proceset integruese në Bashkimin Evropian. Në vitin 2009 u antarësua në NATO, një tjetër ëndër e shqiptarëve. E më pas erdhi edhe lëvizja e lirë në Evropë. Ndërsa tani jemi vend kandidat për u antarësuar në Bashkimin Evropian. Pjesën ndërmuese të këtyre objektivave e arriti pikërisht forca politike që dhe i nisi ato në vitin 1992, atë ditë të madhe të lirisë me 22 mars.